Basish, gazetari i vjetër kronike, një shumë mirë atë pjesë. Unë di them këtë gjë, vizita që do bëj tani është vizita e parë zyrtare që nga marrja e detyrës së kreut të ri të SPAK-ut. Vizita e parë kjo? Vizita e parë zyrtare. Është vizita e parë zyrtare i kreut të ri të SPAK-ut, zotit Klodian Bravo. Do të thonë ngarkesa e ngjarjeve e ka. Unë mendoj që sa herë këta shkojnë me informacionet që marrim ose ajo çfarë kanë shkuar të tre, se kjo është ndjes Almer. Kanë shkuar të tre drejtuesit, ë? Dhe unë shoh emergjencë, ku janë tre drejtuesit atje. Atëherë, unë mendoj që shkojnë tre në këto nivele është emergjencë. Ose tre drejtues të shtetit dalin një herë jashtë, që kushtetua thotë njëri duhet rri brenda. Unë mendoj që aty ka shumë çështje sensitive që amerikanët janë interesuar që zoti Bravo atje më shumë se një vizitë ftese atje do të kërkojnë llogari për punën deri tani. Unë mendoj që zoti Bravo do të raportojë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës një për çështjen Balluku. Se çfarë po ndodh me faktin e çështjes Balluku. 2, është çështje ku amerikanët janë shumë të interesuar. Është çështja e portit të Porto Romanos, ku vetëm një sekond. Ora rruga Arabit, ja ku kemi rëndësuesit në SPAK këtu. Kemi në tavolinë. Amerika të. Po pse mo? Duhet shumë mirë apo, ha? Dhe duhet përgëzuar për këtë. Po mi ku janë këta institucionet e mëdha që e dinë që aty është bërë batërdia? Sot ai tunel. Po them unë që shumë ka disa ambasada që kanë thonë mos kalorin tunel. Ne sa pse do shembet. Po kjo është 100 milionë euro aty. Ashtu është. Ndjes, duhet ta përmendje sepse e di që e ke bërë të shumë mirë. Unë di them këtë gjë. Aktualisht, më thon, çështje që i përmendi Basiri janë në herë pas here Shtetet Bashkuara të Amerikës, edhe kur bën mesazhin për zgjedhjet, edhe kur bën mesazh urimi për Shqipërinë për festën e nëntorit, festën e flamurit, gjithmonë përmendin luftën kundër korrupsionit, luftën kundër krimit të organizuar. Këta e kanë çështjen kryesore të drejtësisë dhe involvimit që do t'i bëhet përmjet strukturës së posaçme në këtë interesit amerikan. Tani, unë mendoj pse këto janë dy çështje të rëndësishme porti i Porto Romanos dhe çështja e Balluku, sepse amerikanët kanë interes drejt për drejt lidhur me portën hyrëse të Ballkanit në një port kaq decisiv siç është porti korridori 8 siç është porti i rëndësisë veçantë jeshtë NATO. Tani, aty mund të ketë çështje edhe për çështje politike që mund të ketë interes. Por edhe siguria kombëtare bashkë. Por unë mendoj që tashmë zoti Bravo ka një lloj qartësie në veprimet që do kryej sepse që nga momenti i zgjedhjes ka qenë njeriu i mbështetur hapur nga amerikanët. Po sekuestro për atë, sekuestro të dosjet materiale. Pra, është njeriu që amerikanët e kanë sponsorizuar që nga dita e parë. Zoti Bravo nuk e tregj vëmendjen ndryshe nga domani nga vetja. Zoti Bravo e lë që të kryejnë prokurorët punën. Zoti Bravo e shpërndan punën që prokurorët të marrin të kenë përgjegjësinë dhe kohën e tyre që t'i japin fund të finalizojnë. Ndërkohë, marrëdhënia e ngushtë që kishte domani me jurikimin e kthyen ato në hero. Derisa mori zoti Bravo ka qenë zyrtarisht ka marrë nga departamenti i shtetit. Në takimin e parë që bëri me prokurorët pas zgjedhjes, ku tha që duhet të shkundim dosjet e vjetra. Pra ishte një kujtesë me shumë peshë, pavarësisht se dosjet e vjetra janë ta ska henkros që flen aty dhe ka personazhe politik, të drejtësisë, të biznesit, të medias që janë aty. Foli edhe për pasuritë. Dhe kjo është ka diçka që duhet ta themi. E para, nëse zoti Bravo shkon në Amerikë dhe jep llogari, kjo nuk është një gjë e mirë. Po pastaj nuk ka përse në kuadër bashkëpunimit, s'është? Në kuadër bashkëpunimit dakord, po. Ata janë investitorë, apo paguajnë, amerikanët paguajnë para të tyre. Ka një gjë. Shtetet Bashkuara të Amerikës se kanë ndryshuar fokusin e tyre. Dhe nëse mund të ketë në një porosi, nuk është porosi që godisni qeverinë ose jo, bëni detyrë në kuadër ligjit. Nëse flasim në Ballkan, kartelet e drogës në Amerikën Latine dhe Shqipëri. Zoti Rama është në liderët për momentin dhe më të afërtit me administratën e re Trump. Nuk e kishte kështu, e ka rregulluar me kohë. Nga që ka 0 takime, ka ardhur rezulton shumë asnjë s'ka takime. 0 takime. Në rajon asnjë s'ka takime. Po kanë shkuar deputet në departamentin e shtetit, po s'kan pasur. Jo, po Rama ka shkuar atje, po zoti departamenti i shtetit. Po Trumpi ishte. Po vajte Rama ishte me Trumpin. Departamenti i shtetit. Afirmosën bordin e paqes. Jo, nuk ka firmos Spiropali, Rama shkoi në takimin e dytë. Po nga vajti të takimin. Ore, nuk ka lidhje bordi i paqes, u harrua Arbër. U harrua i ku mbaroi bordi i paqes. Mar-a-Lago dhe departamenti i shtetit nuk janë në një gjë. Pra, si janë në një gjë? Ore zotëri, ky është president që e ka privatizuar komplet mbasi. Nuk janë në një gjë. Po si janë do ta trajtojmë presidentin e Amerikës dhe sigurisht kryetari i Partisë Demokratike. Jo, do të them disa gjëra si janë. Sigurisht shefi i opozitës amerikane. Jo, do të them disa gjëra si janë. Nëse themi që interesi kryesor i amerikanëve kush është? Po tani kur i thanë që është një kloun i Sorosë, nuk besoj se ishin atje. Nuk ka qenë asnjë, ka qenë thashë them informativ. Jo. Asnjëherë s'ka. Ka qenë referencë me amerikanë. Është e pavarur. Referuar shefes kabinetit të administratës.
Më beso, deklarata publike nuk ka patur. Unë kam shkuar deri në fund verifikimit, nuk ka patur gjë. Pse shpik lajmi? Dhe mund të ketë patur, po Arbër. Po kjo nuk është zyrtare, miku. Pse shpik lajmi herë dytë, erdhi vajza Trump dhe erdhi djali Trump. Jo më lëre fare. Një gjë, do ta qetësoj në Arbrin. Sa të jetë Susan Wiles në kabinetin e zotit Trump, s'ka për të takuar asnjëherë Donald Trumpin dhe administratën Trump. Në kuadër të një emergjence kombëtare botërore dhe një rivaliteti midis Europës. Ja pa që ka përjashtime. Po jo pra, përjashtime. Në ka një gjë, në përjashtime është zgjedhur e Bashkimin Fillon kryeministri. Po flasim tjetër gjë. Në marrëdhënie zyrtare në kohë normale nuk ka Rama asnjë bashkëpunim zyrtar në Shqipërisë. Jo, e ke gabim. Ka pritur kryeministrin, ka pritur presidentin në Shqipëri. Si Trumpin e ke vitin tjetër në Shqipëri. Sepse është samiti NATO-s. Ka një gjë. Ja do ta them. Regjistroje. Kelly Bashani, Rama nuk vjen vitin tjetër në Shqipëri. Bazë publik me Arbrin. Më fal. Trump nuk vjen vitin tjetër në Shqipëri. Bazë publik. Po vendosë Trump, po vendosë samiti. Nuk do jetë, jo. Trump nuk do jetë në Shqipëri. Unë deri tani po jap informacione, jam shumë i kujdesshëm, po jap informacione zyrtare. Tani qoftë Almeri unë kam burim. Ka burime në shtëpinë e bardh. Unë po ta them, Trump aksidentalisht këtu sepse duhet të ishte te bordi i CIA ose i NATO. Nuk jam ka një. Mjafton të njohësh kanalet politike. Të njohësh marrëdhëniet diplomatike. Mjafton të njohësh marrëdhëniet diplomatike. Për Belindën i kanë dalë informacionet. Po i doli edhe për Trumpin, po ta them unë do dal publikisht do them ky është i dërguari amerikanëve pas zotit Spartakian. Ka një gjë. Shiko, është shumë e bukur ironia, por do themi gjë. Në këtë rast mjafton të njohësh. Po të doli ta premtoj. Bazë publik. Unë nuk kam asnjë lidhje zyrtare me amerikanët, por mjafton të kesh logjikisht, të kesh mendje në punë, të njohësh marrëdhëniet e Ramës se si janë, në çfarë gjendje janë, dhe marrëdhëniet zyrtare me dy shtetëve që fatkeqësisht janë marrëdhënie jo normale, jo funksionale me dy administratave, është për të ardhur keq dhe kjo nuk e bën Trump sulmon Anglin, po sulmon Anglin nga mëngjesin dark, mos sulmoi papën. Ka një hoq. Ai është perandori i popullit, ai është më i fuqishëm dhe mund të bëjë çfarë do të thotë. Në hyrjen në Hungari, me zgjedhjet Orban. Ka një gjë, unë do t'i them një gjë se çfarë. Lëvizjet e Trump, lëvizjet e Trump nuk kemi publikuar. Trump me Shqipërinë ka zero marrëdhënie. Presidenti i Izraelit se ma kujtoi Basiri, i tha fale, i tha Netanyahu dhe presidenti nuk ja fali. Arbër, jemi në raport me Shqipërinë. Janë Trumpi, agent profesor i Shqipërinë mos nominalizojë porosi, po ka një gjë. Nëse Trump, unë po them një gjë. Mos vrapojmë shumë. Me atë sjellje dhe në atë qasje që ka Trump, që është një personalitet i fortë, kontroversë gjitha, nëse do kishte kaq problem kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, nuk do ta linte të bien dhe dhëndrin e tij njerëzit më të afërt të darkonin me Ramën. Lobimi thua ti. Të darkonin me Ramën. Presidenti Trump është sinjal shumë i fortë, sepse Rama është quajtur Ramaduro. Kalojmë te bravo. Është quajtur Ramaduro, narkoshtet. Tani ai është si po të marr fjalë të opozitës, jo të kolegëve këtu. Po fjalë të opozitës për të minimizuar mos prezencën në summit. Po si kjo histori. Tani është gjë konkrete apo si? Nëse vëmendja amerikane. Është si të takonte Maduro, të darkonte vajza e tij me Maduro. Atëherë, unë do të fal Obasir, ti bëj një sfidë Arbrit. Si ka mundësi që me amerikanët e fiton sfidën? Po jo, më nuk ka lidhje. Unë të bëj unë nuk kam marrëdhënie me amerikanët siç mendon ti, por thjesht unë kam ndjekur vijushmërinë e marrëdhënieve shqiptaro-amerikane e kësaj qeverie me administratën Trump. Kam kuptuar që ata nuk e duan në marrëdhënie zyrtare Edi Ramën. Përmendë vajzën e zotrisë, vajzën e presidentit. Pse vajza e presidentit Trump nuk i garanton një vizitë zyrtare siç e ka pritur kryeministri Erdogan, siç e ka pritur Orbani, siç e ka pritur presidenti francez? Flasim për vende bërthamore. Franca ka koka bërthamore miku im. Zotri, më fal një minutë. Turqia po të dojë destabilizojë lidhjen e mesme. Shqipëria nuk e pret Ramën siç e presin këto vende. Po s'ka arsye. Po ja pra të thotë që ka ngërç. Po s'ka arsye. Atëherë, vajza, pse është vajza? Domethënë, ne Shqipërinë duam ti marrim një gjë, po nuk duam marrëdhënie zyrtare. Je gabim pra, të çaloni te. Po të kishte
konstatimi i ai do ta ndalonte. Po të kishte problem, ai do ta ndalonte. Jo, fakti që s'ka problem se fakti që nuk e fton, që nuk e fton, çfarë kupton ti? Normal mos do ta ftojmë. Si do ta ftojmë? Ka marrëdhënie, nuk ka marrëdhënie të parë. Ka marrëdhënie të ngrira me dy vendeve, është fatkeqësi kombëtare o zotëri. Po të kishte marrëdhënie të ngrira e para nuk do të vinte edhe ambasadorja amerikane në Greqi, që është ambasadorja më e rëndësishme në Ballkan për momentin. E dini pse erdhi ajo? Po ajo ka marrë leje. Si ka marrë leje ato të takoj kreun e narkoregjimit. Tani ta them një gjë në vend e kupton si mund të lënë ata. Le të japun një shpjegim. Kryeministria, më fal, ambasadorja Trumpi nuk i di këto gjëra. Kam një gjë. Presidenti Trump nuk di asnjë gjë. Presidenti Trump në gjithë linjën e vet politike ka treguar që është po tregohet biznesmen edhe në qeverisje. Këtë ka dëshmuar në mënyrë silikon. Po lëre më një minutë tani. Pra, paska ky biznesmen një dritare, po më shumë bukur do trokas. Ky biznesmeni kaq i rëndësishëm, ky biznesmeni që shkon, që Ramos i ka kërkuar minirat e Bitinskës. Pra duhet të ishte kompania aktor e mbështetur dhe e lobuar nga ambasadori amerikan në Greqi, kërkon të marri në Bitinsk të devollit, të marri të fusin në funksion 8 miliardë euro një investim minirat e Bitinskës, kobaltin. Në rregull hekur nikelin. Tani, ky presidenti i cili është biznesmen që blihet me para, që shkon të jep prona Sazan, pse nuk e fton Ramën atje? Tani pyetje. Po jo pra pse fton Ramën zyrtarisht? Po pyetjen bëhet se është në përgjigje. Pse Ramën nuk e fton biznesmeni zotri? Po e fton mjafton në marrëdhënie private, jo marrëdhënie zyrtare. Ktu kuptojnë që departamenti i shtetit ka një qasje 100 vjeçare me çdo vend dhe nuk pranon tekat e çdo presidenti. Ha pra tani. Të them edhe tjetrën, e para një herë Trump nuk ka pritur asnjë kryeministër të një vendi të vogël. Po pse Shqipëria nuk e bën sa blej? Pse nuk e bën Trumpi këtë? Pse nuk e bën? E dyta. Pse nuk e bën Trumpi këtë? Prioritetet e administratës amerikane janë bizneset me kompani amerikane. Fakti që ndërhyn një ambasadore amerikane për një biznes amerikan do thotë që Rama po i plotson një kriter të rëndësishëm. Atëherë pse nuk e përfiton o Arbër? Pse këtë linjë ekonomike pse nuk e përfiton në linjë politike të shkojë zyrtarisht të pritet në institucion zyrtar? Është shumë i vogël. Ora 2 milionë banorë. Është pritur Sali Berisha në zyrën ovale o zotri. Ka takuar presidentin Obama në zyrë së bashku me Samir Tahiri dhe Rama zotri. Se preska ky pse? Ka ngërç o Arbër, ka ngërç. Thuaj qytetarëve. Nuk e pranon Rubio dhe Susan Wiles Rama. Trumpi nuk pret asnjë. E ke shumë gabim. Ajo që thatë ju është thashë them ka ndaluar samitin e miliardë ka ndryshuar qasja e Trump ndaj sorosistëve. Një drejtor Barova, një drejtor të rëndësishëm të Sorosit e kanë administrat miku. Po çfarë lidhje ka me pse Rama nuk përdor? Ore zotëri, Rama ka para, ka biznesmen, ka oligark, ka rrug lobuse ka. Pse nuk i shfrytëzon këto për të pasur një takim, ta mbaj mend në këtë kabinet. Po nuk e pranon. Ore ke shumë gabim. Ne jemi një vend që nuk, Amerika është një vend që nuk të lejon ty që ti përdorësh siç përdor oligarkët për takime për me një kryeministër që vajza me një kryeministër që e ke keq raport. I thua vajzës ndarkome atë. Për vjet vajzës mund të bësh tani apo tani. Almer, të lutem sepse kjo puna futum shumë këtu. Kjo puna me kushërim duket i çik si legjenda urbane. Sjellja amerikane ndaj Ramës dhe administratës, unë e shoh se sjellja institucionale. Cila është mbi 20 deklarime të ngarkuar me punë janë kartel droge, pastrim parash, shqet për qeveri. Kanë ardhur zyrtar të rëndësishëm, e themi zëvendësdim sekretari i shtetit Fleming. Po Mark Fleming. Takoi 2 ministra dhe shkojnë SPAK. Erdhi 2 javë më vonë, drejtori për Europën Juglindore, shkoi vetëm në SPAK, s'takoi asnjë drejtor ministrie, as ministër, as kryeministër. Pra këta janë emra shumë të rëndësishëm për një vend si Shqipëria, kur nuk ndalojnë tek ai stacioni autobusit dhe dy bulevard, ka diçka që nuk shkon këtu. Dhe kjo diçka është shumë e rëndësishme. Vinte kjo Porto Romanove. U anulua ky tender kur kryetari i dhomës amerikane të aktivës, që sigurisht është një i rëndësishëm në çdo vend që është, sepse edhe mënyra që ai përcolli shqetësimin serioz, besoj se ishte shqetësim amerikan. Dhe Rama, me gjithë turfullimin publik që e dim ne çfarë bëjmë, ditën e dytë ktheu xhaketën mbrapsh. Kujtoj në samit e sigurisë në Mini dhe tek inaugurimi i katedrales, kujtoj qafën e zgjatur të Ramës që desh i ran tokë u kput për të afruar tek presidenti Trump, por perimetri i sigurisë që mos shkoj ky individ atje është porosie ka hershme. Dhe tani kur administrata e re, kur ambasada, kur zyrtarë të thonë
o luftoni këta kartelet, sepse kartelet shqiptare në Amerikën Latine nuk pastrojnë para vetëm në Shqipëri. I investojnë në Europë, i investojnë në Shtetet e Bashkuara dhe ka raste jo të pakta, se të s'ka enkro dalin këtu. Jo pak, edhe investimet të karteleve të drogës në Shqipëri, në Dubai, në Amerikë, dhe ky shqetësim, edhe sipas deklaratës ambasadorës, është rrimi i sigurisë së dy vendeve. Unë kujtoj deklaratën e ish prokurorit federal Gerland Merrick, kur u diskutua në Senatin Amerikan çështja e Charles McGonigal për korruptimin e tij, ai theksoi që ky është synimi i sigurisë kombëtare të Shtetit Bashkuar. Jo, kjo është. Kjo është deklaratë ta them tani ti. Jo, do të kalojmë këtu direkt te ambasadori. McGonigal është një çështje e mbyllur. Kjo është, jo, nuk është. Nuk e di pse po flitet kot, sepse është vendimi i formës së prerë para disa vitesh në SBA. Pse është mbyllur këtu? Ku? Kush e ka mbyllur? Po sepse krimi nuk është bërë këtu, është bërë andej. Si s'është bërë këtu? Po parat nga kanë shkuar. S'ka pasur. Kush e shqiptar ka dalë nga zyra kryeministit thotë. Jo, po mos futemi te dosjet veçanta. Ka lexuar dosjen. Ta lidhim pak me propozimin e Trumpit. Ka lexuar dosjen amerikane. Jobat janë vënë në Shqipëri. Kur leta ndërtimit janë marrë në Shqipëri. Kur koncesionet për naftin e marrë në Shqipëri. Si s'pas ka lidhje këtu? Rasti me Gonigal apo po Charlie aksioner me biznesin këtu. Rasti me Gonigal. Charlie me biznese, me gjoba, me biznese. Gonigal ka qenë problem. Nuk e di nëse unë s'kam dëgjuar si lajm nga prokuroria ta ketë mbyll. Jo, po them në Amerikë. Jo. Por në Shqipëri apo ato në Shqipëri. Në Amerikë është rasti i mbyllur. Dhe letër porosi nuk di që ka ardhur. Dhe rasti me Gonigal ka pasur një problem që amerikanët e bën kaq të madhe, nuk ka qenë pjesa e Shqipërisë problemi. Problemi ka qenë pjesa që bashkëpunimi me oligarkun Deri Paska ka sjell shkrirjen dhe asgjësimin e një celule të rëndësishme në agjendëve të CIA-s në Pekin. Po pra janë shërbime ruse dhe kineze dhe ka qendër këtu, më ke celulë këtu. 24 orëve u zhdukën. Por kjo nuk ishte të bënte me Dorian Duchkën që është i lirë, po të ishte problem të kishin arrestuar. Si e ka pasur Neza Agroneza. Një pa ditë tjetër është një biznesmen amerikan për shtetin, për këtë mashtrues tjetër. Që është tregtar i armëve në Shqipëri. Sepse këta kanë qenë njerëzit që kanë bërë dorëzimin e parave në një parkim në SBA, thot dosja. Dhe këta njerëz si ka mundësi që janë të lirë? Arbër. Unë e kam lexuar pa ditë. Mos futemi këtu. Kam lexuar dhe unë. Sa? 17 faqe. Janë shumë më tepër. Jo, aq është ajo publike. I kam shkruar departamentit të drejtësisë së FBI-s, nuk ma jepni dosjen për qamet. Ka qenë sekrete. E me Gonigalit në Amerikë. Të lutem, jam duke thënë pa dinë që është këtu. Është shumë herë më tepër faqe. Pa dia këtu pastaj nuk besoj që një vend si Shqipëria ka kapacitete të hetojë një drejtues të një kundër zbulimi i cili kishte lidhje me KGB-n dhe me shërbimin sekret kinez. Penale në Shqipëri më. Janë vënë gjoba në Shqipëri prokurorëve, gjyqtarëve, biznesmenëve. Ore ta ai person është në burg, vendimi i formës së prerë me Gonigal. Është thënë deri tani është parë. Nuk ka për të dalë asgjë kundi. Është çështje dëshire, kjo është çështje procedurale. Futemi edhe këtë dosjet, po nuk kemi kohë. Është parë deri tani mungesa e një ambasadori Basir të Shtetet Bashkuara të Amerikës në Shqipëri, është parë si një mungesë interesi dhe vëmendje e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Shqipërinë, çka ka bërë shumë komentatorët thonë që Shqipëria, qoftë edhe Kosova në rasti konkret, nuk është në shënjestrën apo në optikën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Si e vlerëson këtë propozim të presidentit Trump, nisur nga gjithçka që biseduam, nisur nga një projekt që të paktën e potencoi Almeri, që këtu mund të shkojmë deri te skenari i eliminimit e goditjes apo hetimit kryeministrit. Jo, ajo çfarë shohun, pra ky është një profil i lartë, le të themi, pra general, ndoshta është hera e parë në këtë një përzgjedhje kaq speciale, nuk është diplomat karriere, por ka kryer detyra shumë të rëndësishme dhe është zgjedhje preferenciale e presidentit. Është nominim i presidentit, ardhja dhe vëmendja e menjëhershme, por e rëndësishme do të thoja, e një generali për të ardhur ambasador në Tiranë, ka të bëjë edhe me gjendjen ku ndodhet rajoni, faktorë shqiptar, le të themi nuk kemi edhe kjo luta në kartelëve që ne e përmendim kështu teorikisht, por pesha që zë në prioritetet e administratës, por edhe pesha që zë krimi shqiptar. Ne e dim që se po bëjmë bashkëmirë t'ja theme se shqiptarët ndoshta edhe harrojnë, kur ti ke në vendin Bashkimin Evropian, krimi dhe mafia shqiptare, kontroll është e dyta pas ndargetës në porte, në aeroporte, dhe ndikon te siguria dhe ekonomia e këtyre vendeve në masën 35% sipas raporteve të DIAS-e, të DEAS. Tani këtu pak a shumë në këtë betejë që ka administrata është një vend lufte.
luftën me të keqen, luftën me të trafikit, luftën me të inkriminuarit. Dhe kush pyetja më e thjeshtë është, por si ka mundësi kaq të forta që investojnë pastroj miliarda euro, hotele, koncesione, panele, tendra publik. Tani ne vetëm dje kemi lajmin zyrtarisht që kompania së cilës pra akuzoi bosi këtyre kompania për një trafik me 7.2 ton kokain, kishte marrë 69 milion euro tendra publik. E shë ku shkon kokaina pra? Kokaina shkon tek paraja publike, shkon në buxhet. Dhe ku shkuar në buxhet ke cënuar sigurinë kombëtare. Dhe ke pashtuar dhe kompanitë amerikane që të marrin pjesë, sepse ai pa programanës ishte duke shkuar te rusët nëse nuk ndërhynin amerikanët. Siç kanë shkuar te kinezët e rusë shumë investime të tjera. Siç amerikanët ndërhyn që Smart City mos t'u jepë arabëve. Dhe një zansminis u largua nga detyra se nuk paroi të firmos për këtë tender. Dhe kjo ardhje, le them, e shoh edhe një peshë të fortë të një vendimarrje që në vazhdimsi ndoshta edhe i diskutimi për samitin e NATO-s në 2027 në Tiranë, paktën projekti që është ende kërkon le të themi masa sigurie dhe cilësi të operacionit, sepse generale ka drejtuar forca speciale, forca sigurie në vend të lufte, ka qenë edhe dërguar për mes Katarit dhe Palestinës për një ndërmjetësim, le të themi për marrëveshje. Është profili i lartë. I për shumë i lartë. Dhe krahasuar ambasadorët, me thënë të drejtën, unë jam mirë edhe nga përzgjedhja, pavarësisht se ne do të shohim qëndrimet dhe veprimet, por krahasuar ambasadorët pashëm që nga Withers, Lu, Yuri Kim, më duket një vlerësim serioz, por gjithmonë unë shoh që kundërshtarin më të madh administrata, ambasada kanë kryeministrin e Shqipërisë. Shiko. Almer, si e shikon ardhmën e këtij ambasadori nisur nga ajo që po diskutojmë? Ajo që pritet me shumë interes nga ambasadori i ri është një raport tre pikësh mendoj, një çështje me 3 pika kyçe. Cilat janë këto? Që kanë interes. 1. Sjellja politike ndaj opozitës dhe ndaj qeverisë. Çka do të thotë? Cilët do të qëndrimi i ambasadorit të ri në raport me kreun e PD-s Sali Berisha? A do ketë një lloj afrimiteti? A do ta pranojë ai si një kryetar opozite të zgjedhur nga demokratët dhe të prishi atë ndarje prej vitit 2021 që është në grada, pra të izolimin e PD-s? A do shkelën serinë e Partisë Demokratike ky ambasador i ri? Kjo është pyetja. A do të vazhdoj ky të ketë një linjë të fortë dhe një lloj siç e ka departamenti dhe administrata e re Trump në raport me zotin Berisha? Çfarë do të bëj ky duke mbështetur faktorë të tjerë opozitarë dhe a do jetë një person që do involvoj që faktorë të rëndësishëm brenda opozitës të ndërmarrin nisëm edhe të mbështes nisëm si rasti Saliani apo të tjerë kundër zotit Berisha? Pra çfarë qëndrimi do marrë këtë pikë ka interes? 2. Ka interes sjellja e tij ndaj qeverisë. A do ketë një marrëdhënie të afërt me zotin Edi Rama, sepse kemi parë që zonja Van Horn në detyrë ka qenë e ftohtë dhe e larguar, e distancuar nga takimet publike me zotin Rama. Ka qenë vetëm disa dalje të cilët kanë qenë për interes amerikan, ka qenë disa takime që ajo ka kërkuar ndërmjet tyre arrestimin e Ballukut. Ka kërkuar që mos pengohet drejtësia në arrestimin e Ballukut, thjesht ka përcjell disa mesazhe dhe asnjë takim zyrtar. Ndryshe nga ambasadorët e tjerë që qëndronin dhe kishin një marrëdhënie të ngushtë me çdo kryeministër, duke filluar edhe nga zoti Arvizu, që e quajti burrshteti Sali Berishën, e gjithë tjerët me radhë me çdo qeveri kanë pas marrëdhënie të ngushtë. Sjellja e ambasadorit i ri në raport me 2 forcat politike, qeverinë dhe opozitën, është për tu parë. Tjetër gjë, a do ketë ky ambasador prezencë publike, pra a do ketë dalje publike për çështje të caktuara. A do ketë ky dalje publike se këtu çdo ambasador i ka hipur në 17 maj biçikletës dhe ka pasur qëndrime publike për kauza sociale. Ambasadori Nevigom apo barishte pen. Po, ambasadorin e kemi parë në çdo lloj dalje, ambasadorët amerikanë çdo gjë kemi përfshirë. Vetëm në dasma shqiptare se kemi parë. Kudo ata kanë qenë duke promovuar kulturën. Pra, a do jetë ky një ambasador i këtij niveli? Dhe kjo është për tu parë se si do sillet në raport me detyrën e re. Pjesa tjetër është qëndrimi dhe sjellja ndaj SPAK. Sa do të dalë ai në mbrojtje SPAK? Sa do jetë ai involvuar dhe interesuar që do jetë takuar dhe tani me çështja shiko ka një gjë pasir. Mos ta bëjnë fakt të kryer se edhe mund mendoj se mund të jetë takuar se është informacioni shumë i mirë. Mund mos marrë edhe akreditimin në Senat, kështu që nuk e dim. Kështu që ideja është që çdo ambasador unë mendoj që këto çështje neve duhet të shohim, këto kanë interes publik. Pra, si do reagoj? A do të dalë në krah për çështje caktuar e zotit Brau, se deri tani zonja Van Horn ka qenë aty.
permanente në mënyrë të vazhdueshme në krah të SPAK, në krah të aleatëve që janë aty, që është DEA dhe CIA, pra me trupat e tyre që janë aty me Obdatin, kanë qenë një asistencë e vazhdueshme duke mbështetur SPAK, duke dhënë kurajo publikisht. Tani, këto unë mendoj që janë në thelb të detyrës së ambasadorit të ri, përveç interesave amerikane, interesa ekonomik, biznesit, lufta kundër krimit të organizuar që janë primare, lufta kundër trafikut të narkotikëve me Amerikën Latine, që këto unë mendoj se më shumë se detyra një ambasadori janë detyra e shërbimeve të agjencive të tjera ligjzbatuese partnerëve të që funksionojnë në Shqipëri. Por unë më interesin këtu ta shikoja fokusin. Çfarë qëndrimi politik dhe çfarë qëndrimi do të mbajë publik ky njeri? Apo mos do jetë njeri do të mbajë një qëndrim të distancuar, të tërhequr publikisht dhe do ta lëri detyrën që mos të ketë protagonizmin e vet si një ambasador amerikan që këtë vend ne e shohim si mesia i zbritur në tokë, që çfarë thot ambasadori amerikan ne kemi marrë për bazë. Pra, kjo duhet parë, a ka ndryshuar roli, a është vetëm zonja Van Horn që qëndron e të hequr, apo ka ndryshuar përfundimisht roli një ambasadori në një vend caktuar, sepse kemi parë deklaratat nga Departamenti i Shtetit që i bëjnë thirrje ambasadorëve tyre që mos të përfshihen në çështje të brendshme. Sa të përfshihet në çështje të brendshme ambasadori i ri, këtë shoh si çështje prioritare. Arbor, si e shikon propozimin? E para është lajm i mirë. Shqipëria bashkë me 60 ose 70 vende në botë, presidenca Trump ka zgjedhur të mos kishte propozime për ambasador, dhe ky është një lajm shumë mirë që i zgjedh që të propozoj një emër për ambasador. Në përgjithësi unë jam natyrë që bilancet i bëj në fund, nuk mund të them dot të bëj një bilans në fillim, se nuk e di cila do të jetë qasja. Ajo që duket pak jo normale është që një ushtarak nuk ka shumë lidhje shumë me diplomacinë. Dhe kur flasim për ushtarak të nivelit lartë, ushtarak që është marrë me zona lufte, me zona të rëndësisë strategjike, siç është Katari, lindja e mesme, besoj që ndoshta fokusi mund të jetë në element që lidhen përtej Shqipërisë. Kujtojmë që Shqipëria ka një bazë të rëndësishme të NATO-s, që është në Kuçov, pra është një nga aeroportet që përdoret edhe për situatën në Ukrainë, nuk e di shpërdor apo jo për situatën në lindjen e mesme. Si moment nuk është vënë funksion. Jo, por situata është një bazë e kontrolluar nga NATO dhe në situatën në Ukrainë ka patur element që kanë qenë në përdorim. Dhe kohët e fundit besoj keni parë dhe në rrjetet sociale avion ushtarak amerikan që janë në qiejt shqiptar. Pra ka një element që ne ndoshta nuk e dimë për shkak të sigurisë kombëtare. Ajo që do thosha unë është kjo që ambasadorët në përgjithësi, ata që kanë qenë në Shqipëri, gjithmonë kanë lënë dikë të pakënaqur. Arvizu la një pjesë pakënaqur nga opozita në atë kohë që ishte Partia Socialiste, për shkak të deklaratave që bëri për zotin Berisha në 21 janar, pas 21 janarit. Zonja Jurikim la pakënaqur te Partia Demokratike me deklaratat e saj që ishin deklarata të forta, do hani barë, tha, nëse do të vazhdoni me zotin Berisha. Ajo që mund të them unë dhe për të rikthyer tek teza ime është që nëse do kishte një qasje radikale të administratës së re të Trump ndaj qeverisë së Shqipërisë, nuk po them ndaj qeverisë së zotit Rama, por të Shqipërisë, atëherë do kishte një qasje pozitive me dikë tjetër. Dhe kjo do reflektoj me heqjen e non-gratës së zotit Berisha. E ka bërë zoti Trump, ka hequr disa non-grata, ka hequr shefit kabinetit të Viktor Orban në largim, ka hequr të një nga personave më problematik në rajon, e ka hequr në Bosnjë-Hercegovinë, të Dodikut, dhe i ka bërë disa hapa. Në Shqipëri nuk kemi parë një afrimitet me ndonjë palë politike. Pra, kemi një barazlargim të shëndosh, madje do ta quaj një ftohje në raportet, po them, individuale. Pra janë raporte institucionale shumë të mira, dhe kam përshtypjen dhe generali që do vi do ketë të njëjtën qasje. Sepse nëse do kishte një ndryshim të kursit, ai do reflektojë me heqjen e non-gratës të zotit Berisha. Me që përmend Susan Wiles, që është Suzy Wiles, shefe e kabinetit e zotit Trump. Me ato merret administrata, merret departamenti i shtetit, nuk është se janë detyrat e ambasadorit, nuk ka një. Po jo, atë po them. Ajo ka qenë shumë e afërt me Krista Civita. Tek kompania Krista Civita punonte vajza e saj. Dhe nuk është ka patur vendim për heqjen e non-gratës, se vendimi i heqjes non-gratës bëhet në propozim të presidentit. Dhe nuk është hequr non-grata për zotin Berisha. Pavarësisht se ka patur dhe lobime në mënyra të tjera që kanë dalë nga departamenti i drejtësisë të dhënave. Po.
Pra, që do thot, unë mendoj që në një kohë lufte në lindje... Për të ka fali të liu, të këthejmë i gjithë. Jo, mos ka liu, po them që ftohja e mundshme, mendoj unë, sepse duhet të lexojmë shenja. Ftohja e mundshme me zotin Rama do reflektojnë në ngrohjet e zotit Berisha. Ai që mu duk me vend. Por nëse ka ftohje ndaj zotit Rama, ka dhe ftohje ndaj zotit Berisha, do thot për mua ndryshim kursi. Se mendon ti që ky Po do thot një distancë e shëndetshme nga politikanët problematik Shqipërisë. Se mendon ti që ky ambasador i ri mund të prish binomin e vjetër për shembull. Pse se shikosi skenar të mundshëm për t'i larguar të dy. Po ndoshta more. Mos mbase amerikanët janë, ka ardhur koha që t'i largojnë të dy shqiptarët, jo partijarët. Unë e thash, bilancin e bëj në fund, nuk e bëj do bilancin në fillim. Largohen me votë. Tani, unë mendoj që neve vota është aq e rëndësishme si një mjet demokratik që neve kemi vendosur të zgjedhim ata që na qeverisin, por përveç votës janë dhe ndikimet politike të nëndeshme dhe ndikimet amerikane që janë prezente në këtë vend. Në qoftë ne pranojmë se Arbëri përmendi Norngradën, pse tha Arbëri Norngrada marrëdhënia e Berishës? Pra, që ose Partia Demokratike do kishte Amerikën mbrapa kishte fituar zgjedhjet. Se ka Amerikën mbrapa nuk fitoi zgjedhjet. Por do hiqej Norngrada, që është më e thjeshtë. Po heqja Norngradë është sinjal pra që unë pranoj ty si partner politik dhe bashkëpunoj me ty, mbaroj. Ideja është që aktualisht ky ambasador i ri mund ta ketë mision largimin e të dyve nga politika. Po, mund të jetë kjo. Me mjete që ne si dim, kështu që ashtu një skenar mund të jetë. Mund të jetë një ftohje, një raport ndryshe. Që ka raport të ngrirë me BD-n zyrtare, nuk ka raport fare. Mund të jetë një qasje ndryshe nga administrata edhe e bashkë. Të ftohtë bazë larguar nga të dy. Ka parë deputet të Parisë Demokratike në ambasadën amerikane. Kjo është mëse drejt, edhe unë e di çfarë i kërkojnë ata. Çdo ambasador i thotë, jeni gati. Zoti Mallari është takuar takimin e parë. Nesi Vanor ne ka pas me zotin Besfor Lamallari, ministri i drejtësisë. Ne të gjithë ndjekim me vëmendje njoftimet e ambasadës amerikane të Departamentit të Shtetit dhe unë në çdo njoftim, në 35 vite, po themi kam lexuar të gjitha, nuk mungon fjalia ne bashkëpunojmë me popullin shqiptar. Këta kanë më theksuar se përpara kanë përmendë emra ata. Kjo administrata ka shumë theksuar sepse kjo nuk do Ramën. Mirë Berishën që nuk e do, atë e dimë, por nuk do as Ramën. Edhe nga departamenti. Ndaj, unë vetëm me ta uruan kryeministrin, por nuk uruan, nuk uruan kryeministrin për zgjedhje. Te çani themun Arbërit shumë. Administrata amerikane, ebreja, vjetër, ambasador kush do qoftë, me sjelljet e tyre, qëndrimet dhe veprimet të lënë të kënaqur shqiptarët, qytetarët shqiptar. Ky lloj frymëzimi, le të themi, pastaj se mirë është dua të kishin heq 1, 2, 3, 4 x politikan. Ne po shohim që fillon e hiqen disa politikan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ata e kanë nisur ka vite, po këtë ne nuk është mirë t'ua kërkojmë amerikanëve. Mirë të punë është ta bëjmë edhe vetë nga herë. Se na bën mirë dhe ne. Do ta bëjmë ne si popull. Ideja është ide që ambasadorin. Lëri mos ne flasim për ata. Është na futur edhe branche pasi. Por ka një debat me Basir, një debat me Leo. Do udhëheq luftën e SPAK kundër elitës korruptuar. Unë them ky është bjeta kur më Arbërin që ky general, pra ky ambasador është edhe për te kufive të Shqipërisë. Pra është një ambasador rajonal, se ka qenë edhe një projekt për të pasur, le të themi, një ambasadë në Tiranë më duket dhe ishte le të them një kujdestar edhe për po jo vendet e tjera që janë të pajisur me ambasador. Një batut me Basirin. Edhe e dua edhe një përgjigje nga Basiri. Ky është general që nuk ka humbur asnjë betejë. Nuk ka humbur asnjë Shqipëri. Basir, të kënaqen edhe vendi jemi fshat, ne fshat jemi. Po. Tani Basir, të kënaqen dhe popullin e Shqipërisë të ti. Qytetarët vetëm të kënaqur nga sjellja dhe tani kë do kënaqë shumicën që voton Ramën apo pakicën që voton. Nuk e voton, duke folur me njëri që ka qenë në fushat. Nuk e voton. Po mirë shumica fitoi mandatin. Tani i vjet kënaqë i prapa ata të PS-s. Jo, që ti Rama vjen nga PS-ja. Dgjoj, unë bëj pjesë të njerëzve që them qytetar shqiptar ka vite që nuk votojnë. Vite që nuk zgjedhin. Për sa kohë ne kemi më shumë shqiptarë jashtë vendit se sa brenda nuk po votojnë. Se votuan kësaj radhe. Jo votuan që ç'kemë të. Atëherë, kur në kotit e votimit kërcet kokaina, kërcet presioni, kërcet kobulja, ne s'kemi votim. Dhe kur ty zyrtarisht edhe arbitri më në fund të rriqe më sput, me boj, pa boj, anemik, tha, krimi ndikojnë zgjedhje, ta lëm historinë kë votojnë shqiptarët. Shqiptarët, po nëse shqiptarët do të votojnë të lirë, po të them një gjë. Unë flas edhe në Tiranë që kam informacion të detajuar se kam qenë në fushat, por në qarkun e Dibrës, nëse shqiptarët do të votonin të lirë, do të pakanosur në gjitha format edhe të botës zezë, rezultati i zgjedhjeve do ishte 60 me 40 në favor të Partisë Demokratike dhe të opozitës.
Këtu Basiri edhe provë e kalon. Ka pas një sondazh për të më. E patë mirë që do kishte një rezultat të ngushtë, po jo këtë format. Unë mes bandave me 200 vota me dur në xhep edhe e kuptoj. Azmer Dulevic ka marrë në Fier 8000 vota. Po unë Ja të kishte PD, atë do të ishte mandat plus në Fier. Po jo, nuk e pse ka ka dhe PD më katët e veta që duhet të ndryshojë. Pse Po tani për bazë të PD ishte ne kemi këtu Basirin Allah. Kemi kolegun ton, njëri i ndershëm gjithkohë me rroga zetare ka marrë 5200 vota. Tani nëse futën lista A. Basiri atë po votar. Po jo më jo. Basiri u fut aty. U fut te pjesa e të zona ime, lesa merrem unë bëti prit se merrem unë në ring tani me Basirin. Zotri. Tani kur Basiri bënim mbledhje strukturash, ju lutem se. Unë nuk jam antar partisë, nuk jam antar i PD-s. Po është një hallje na mua më vëm këtu ajo PD-ja. Tani problemi është që Basiri nuk ishte i pari në qarkun e Dibrës, nuk ishte as i dyti, po ishte në listë hapur dhe mori 5200 vota. Duhet ta përmendim, Auloni, kolegu jon, mori 7000 vota. Shumë respekt. Pra, ne po flasim që njerëz të ndershëm shqiptarët i votojnë, por Basir më vjen keq për atë optimizmin e tepruar që ke që Partia Demokratike do merrte 60%. Nuk i merr me Sali Berishin 60% votave, sepse un kam parë, siç kam parë ty, pse shqiptarët kanë pranuar që të bashkëpunojnë me Edi Ramën të marrin qoftë edhe një, unë nuk po them që sjellja e Edi Ramës është korrekte. Unë mendoj që Edi Rama i ka trukuar zgjedhjet, i ka kështënuar votuesit, i ka bërë presion, por pse shqiptarët nuk rezistuan? Nuk rezistuan sepse din përballë një zgjedhje më të keqe, zgjon të keqe më të vogël zotëri. Ktu që të ndajemi këtë pikë. Ajo që them unë, se ky rezultat do ishte në favor të PD-s, nuk thash me këtë ekip. Po thoje pra tani. Pra këtu qëndroj që thuaj shqiptarëve. Tu thua që kuptoj se nderon veten tënde. E përmenda, duhet ndryshim përfaqësimi. Ajo qëndron. Pra na thuaj tani. Por prap edhe ky ekip në raport me ekipin përballë ishte lule mor. Basi ka një. Në raport me ekipin përballë. Ti mendon që Belinda Balluku është më korruptor se Flamur Noka? Po i soi Jana Burrë. Një lloj Mehdi Palokën është një soi Jana Burrë, një soi të polyer Jana Burrë. Ky Gazbardhi që ka te dosja aty, tregosi janë emrat që flitën aty brenda. Po lera tani pa zotë. Me ty po, ti mund sa herë ti duash, sepse ke 5200 vota dhe unë të di që je njeriu i ndershëm me rrok gazetari. Dhe i them shqiptarëve, ja çfarë i them Sali Berishës në këtë momente. Zotri, merr njerëz si Basir Çollaku, fiton zgjedhjet. Mbaj njerëz si Flamur Noka, aty ke për të ngelur edhe në 90 vjeç në opozit. Po s'ky është pra, ky është ndryshim i fortë. Nuk ka për të dëgjuar. Po ata që ose kanë ndarë mendjen që Basiri dhe demokratët ti mbajnë opozit, do t'i mbajnë. Që ose Partia Demokratike ta kthejnë në tezg për të vjen para për interesat e shtëpisë tyre le ta mbajnë. Por kuptohet, Basir Çollaku merr 5200 vota në Dibër përballë gardisit. Kupton agron male jo zotri. Gardis 21 janarit që ka para korrupsioni, para krimi. Dhe njëri mori 5200 vota. Ja që fitoi ka Partia Demokratike. Ja që pas ka njerëz që din të fitojnë. Por nuk do Sali Berisha pra, ti më thua në këtë moment do marrim me 60%. Nuk ka shans. Nuk ka shans. Si nuk do dhe. Ka faktorë të tjerë. Nuk do sepse tani mos më provoko më shumë. Unë them që ta mbyllim për sot. Dhe hajde ta nisim herë tjetër me Partinë Demokratike. Redi një batut, ka një gjë. Jo, le batut. E mbylla. Një gjë, ka një gjë. Në Hungari, një vit para zgjedhjeve ka qenë konstante në çdo sondazh dhe ka batutë të vërtet. Peter Magjar ka qenë konstant që do fitonte. Në Shqipëri, një vit para zgjedhjeve, opozita ka qenë konstante që do humbte. Tani do të them edhe një gjë për këtë që më përmendi Magjarin. Atëherë, Magjari e ka nisë, di pse ka nisë betejën politike? Sepse Magjari bashkëtonte ka qenë i martuar me ministren e drejtësisë së Orbanit. Dhe ai e kapi e regjistroi bashkëshortën e vet për një çështje një skandal fëmijësh dhe u bë shumë e madh, kupton? Dhe ai kishte ishte pas divorcit. Po, ai kishte një lloj batute, ideje që thoshte Orbani dhe akuzonte Orbani mos u fshi pas fustanit të grave. Dhe sot Partia Demokratike po fshihet pas fustanit Belinda Balluku zotri, prandaj nuk do të vinë pushtet. Basir. Mendoj disi më ndryshe. Partia Demokratike ka vend për ndryshuar. Ka vend për ndryshuar. Ka vend, ne themi ndryshojmë sot, nesër është vonë, Basir. Sotëre. Nesër është vonë, do ndryshoj sot. Për ndryshuar përpara garave. Ka vend për ndryshuar përfaqësimin, për ndryshuar pra ato ide që unë kam thënë herë të tjera. Ndarja e grupit parlamentar nga funksionet partijake, sepse një funksionar partie ka 25 pushtete, 25 karrike, 30 poste, kjo duhet të shkoputet, cilësia. E di ka premtoi ky zotëria e Hungarisë, 2 mandate kryeministër, 2 mandate deputet. Po duhet ta kishte bërë këtë që në 2021. Fakt, 2017. Unë vi këtu për 8 vjet deputeti njërin tjetër, edhe unë kam thënë para zgjedhjeve diçka që publikisht televizor.
kur ishim kandidimet, çdo kandidat, unë thash të paktën në subjektet ku isha unë Partisë Demokratike, çdo kandidat i Partisë Demokratike, edhe jo i që hyn në zgjedhje, por edhe partive tjera, duhet shkojë te struktura e posaçme dhe të marrë një letër. Jam në hetim, kam probleme dhe çështje penale, të cilat do më shfaqen nëse unë shkoj kuvend dhe kërkoj mbrojtjen e partisë, nëse kam largo nga lista. Pra një certifikat sigurie. Paktën kjo është morale, se ti Nuk ka nevojë fare Basir, nuk ka nevojë, nxjerrë emra të rinj. Jo, tregon edhe mbështetjen. Mere administratën, zotri. Mere diasporën, hapi derën diasporës, hapi derën të rinjve, përfaqësou, s'ka nevojë të shkosh ti të marrësh atje të kruajmë ne letrat e flamur nokës për spa. Po s'ka nevojë. Amerikan gati ata. Hape zotri partin, hapi portat, pritet diasporën apo ka që s'ka nevojë. Ke Itali element, ke Gjermani, ku do ke shqiptar suksesshëm. Po nuk duan apo përfaqëso zotri përfaqëso shtresat e përmbysura, klasat e përmbysura në këtë vend. Por edhe të bjerë dhe nga jashtë. Duhet bësh aktin, duhet bëj akt. Do të thonë ti je kundër hapjes, ti prandaj je me Ramos, se mban Partitë Demokratike të mbyllur. Absolutisht, unë jam për të hapur, po jo për të shqyrë, siç thë ti, se ti dhe hapu. Hapet, në atë mënyrë që të ketë garë brenda, të ketë garë dhe nga brenda element dhe nga Shqipëria, po edhe nga jashtë Shqipërisë, edhe Peter Magjar fitoi mbi gjitha sepse kishte një kryefjalë. Nuk u fshe pas fustanit grave tha. Luftë antikorrupsionit. Përsa kohë ke njerëz kjo është globale tani, nuk është shpike. Ta thash përgjigje, ta thash përgjigje. Edhe Berisha ka vetë përjashtimin këto si